duat lexoj motivacionin e Ali Beaj për përjashtimin e 4 deputetëve kryetarit grupit parlamentar për Enkelit Ali Beaj, i cili thot: sot më datë 10 i pare 2023 ka përfunduar afati 1 vjeçar për distancimin e plot dhe publik nga aktet e dhunës në e Partisë Demokratike të deputetëve të pezulluar Tritan Shehu, Oir Blykbashi, Berin Këliqi dhe Agron Shehaj. Në mungesë të aktit të distancimit nga sot hyn fuqi masë e largimit zyrtarisht të tyre nga grupi parlamentar. Zoti Shehu, pyetja që ka për ju është kjo: tash më jeni përjashtuar pikërisht me këtë motivacion, sipas një minutë, ta marrë pyetjen. Sipas zotit Ali Beaj, sepse nuk jeni distancuar nga ngjarja e 8 janarit. Cili është komenti që keni dhe si mendoni se duhet të ishte distancuar? Shiko, së pari njëherë nuk ka asnjë veprim. Kemi realizuar të gjitha prizmat dhe të gjitha analizat e mundshme. Nuk ka se ne jemi, unë jam antar i PD-s. Jam antar i grupit parlamentar të PD-s dhe absolutisht do vazhdoj të jemi tillë. Pse? Për disa arsye. Dhe ç'është ajo paçavure që ka shkruar turaj zotëria atje? Ajo paçavure ka disa elemente, unë do them, absurd. Së pari, ai që ka shkruar atë ka treguar një ignorancë të thellë juridike. Tregon që është ignorant i plot nga ana juridike. Sepse në bazë të gjitha rregullave të Kushtetutës së Shqipërisë, të rregullore të parlamentit, janë deputetet që përcaktojnë përkatësinë e tyre në grupet parlamentare. Nuk parashikohet në asnjë pikë të rregullore të parlamentit që një deputet mund të përjashtohet në grupet parlamentare, por ai vetë vendos përkatësinë e tij dhe duke nisur këtë fare nga përkatësia që jep rezultati zgjedhjeve dhe pjesëmarrja gjatë zgjedhjeve të parazgjuara. Pse bëhet kjo? Pse është bërë kjo gjë? Kjo është bërë pikërisht që deputetët jenë të lirë. Deputetët mos jenë në presionin, në kërcënimin e përjashtimeve, në qoftë se marrin pozicione sipas koshiencës së tyre që kanë, sepse deputeti është njëri sovran, deputeti lidhet dhe ka bashkësi së pari me elektoratin e tij. Pastaj me elemente të tjera. Pra, ajo është një vendim i mençur që është marrë kur është hartuar rregulloria, që ka ekskluduar përjashtimin e deputetëve nga grupet parlamentare dhe realisht jep drejt deputetit të zgjidhë grupin parlamentar. Pra, zoti Shehu, ju thoni që kjo nuk ka vlerë, por ndërkohë të hënën zoti Ali Beaj nuk do t'ju regjistrojë ju në grupin e Partisë Demokratike. Zoti Ali Beaj nuk mund të regjistrojë kërkënd, ai shikoi të regjistrojë veten e tij, se ai me këtë që bëri tregoi që është një ignorant i thellë juridik. Së dyti. Dëgjoj deklaratën sot me Ali Beaj që tha: unë jam kryetari i Partisë Demokratike, unë i drejtoj demokratët. Ai Ali Beaj është njëri që realisht ka probleme të dhitja të brëndshme. Ai ka delire, ka perceptime të deformuara të realitetit, dhe këtë them shumë seriozisht, këtë them shumë sinqerisht, pa asnjë gjë. Ai ka delirat e tia të cilat e çojnë pasaj deri në ekstrem. Zoti Shehu, tani unë po ju flas si politikan, jo si mjek. E lëm psikoanalizën për zotin Ali Beaj dhe do doja të analizonin faktet. Dakor. Së pari, ju ishit të dieni që duhet të distancoheshit nga 8 janari? Po, biroja politike nuk më ka dhënë një vendim të tillë. Ajre vazhdojmë më tej. Ai vendim, ai komunikim pa çavure që ka bërë individi, ka një element tjetër. Ai humon një kohë që grupi parlamentar i Partisë Demokratike, deputetët, kolegët, nga dhjetori, filluan një lëvizje për të krijuar një sinkronizim më të fortë midis nesh. Një koherencë më të fortë midis nesh. Pra, për të dalë nga disa element të mos koordinimit midis nesh dhe për të krijuar në këtë mënyrë një fuzion më të mirë të deputetëve. Dhe padyshim në këtë rast kërkohen të kompromise. Kërkohen të jenë si katalizator element që janë më pranueshëm nga të gjithë. Dhe prandaj u filloi një iniciativë e tillë që të filloi të mbështetet Saljani, si një kryetar i ushtrit i arshëm i grupit, për të krijuar mundësinë e një bashkimi duke menduar që është më pak i atakushëm nga gjithë pjesëtarët e grupit, pra që mund të ketë një mos përbashkët më të gjërë në grupin parlamentar dhe duke qëndë në kryetarin parlamentar. Sepse Ali Beaj ka vetëm një tipar, a i ka tiparin e përçarësit të grupit parlamentar, a i që ditën që e mruan, se nuk e zjodhi njeri, e mruan kryetar të grupit, a i firmon si dhe në parë. Ju po thoni që vendimi për përjashtimin tua erdi si pasoj e iniciativës Alianjit për të mbledhur firmat e deputetëve për rëzimin Ali Beaj? Jo, më lehtë të flasë, ka arë për shumë elementet, edhe për elementet. Një është ajo, jam të akord,
Sepse ajo gjë filloi të krijojë idenë që grupi parlamentar i PD-s mund të fuzionohet përsëri. Gjë që padyshim dha alarm tek Alibea po edhe Rrave, sepse lufta opozitare në parlament do ishte më efektshme. Pra, në këtë rast, Alibea, i cili është tipiku i përçarshit të grupit parlamentar të PD-s, që në origjinë e tij dhe deri te ai, tipiku i delirant dhe njeriu me karakter të dobët, u përdor nga Rama si gjetë e fiku pikrisht për të ndaluar dhe për të bllokuar një proces të tillë fuzionimi të grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe për të dëmtuar në këtë mënyrë Partinë Demokratike. Pra ju vazhdoni të insistoni ashtu siç ka thënë zoti Berisha më përpara, shpeshherë që prapa Alibe qëndron Rama dhe kjo është ide e Edi Ramës. Berish, ai drejtë Alibeja është një pateris mjerane Ramës, që e përdor Rama si gjetë e fiku për të mbuluar ato tia. Dakor, por ju zoti Shehu, ju çfarë do të bëni nëse ditën e hënë Alibej nuk ju regjistron si deputet Partisë Demokratike po si pavarur? Nuk e ka të drejtën juridike, thash, ai është një ignorant juridik. Nuk e ka të drejtën juridike ai të regjistroj kërkën. Ai duhet të mund të regjistroj vetëm vetën e tij, sepse rregullore e kuvendit, Kushtetuta e Shqipërisë e thon qartësisht që çdo deputet deklaron ndryshimet që mund të ketë në grupin parlamentar me fillimin e sezonit. A pati sukses iniciativa Seljanit për të mbledhur firmat, janë mbledhur firmat e nevojshme për të rrëzuar nga kryeri grupi parlamentar Alibeajin? Duhet të jem shumë i sinqer, unë pretendime nuk kam djekun atë me vëmendje të madhe, unë kam vënë firmën time, sepse realisht unë nuk jap shumë rëndësi kësaj gjëje. Për mua rëndësi ka baze për politike, seksione, grup seksione, antarësia, që janë të gjithë unison edhe të bashkuar. Dhe janë deputetët që duhet të ndjekin antarësinë. Ky është një rregull i ardhur në demokraci. Çdo deputet duhet të ndjeki atë elektorat. Dakor, po ju thoni që zoti Alibej po ju pengon për të bërë një luftë ashpër në parlament. Zoti Alibej në bazë të perceptimeve të deformuara që ka, psikozave të tij, kërkon të pengojë gjë tjetër. Po të dini sa e mëte që bëri, vetëm sa bëri një vetvrasje politike për atë vetë. Pra u mblodhën firmat apo nuk u mblodhën firmat? Nuk ka nevojë, shiko. Unë nuk e di sa janë mbledhur ose janë mbledhur. Unë përndim me firmosa atë gjë. Ka kolegë të tjerë që po ndjekin, sepse unë sinqerisht po ju them që buar unë nuk jap shumë rëndësi asaj çështje. Por mua rëndësi ka uniteti dhe bashkimi. A keni dieni se sa firma janë mbledhur deri tani, zoti Shehu? Jo, nuk e di. Sinqerisht nuk e di dhe nuk kam interesuar fare. Sa duhet? Sa janë firmat që duhet të mbledh Saljani për ta rrëzuar në kryet e grupit? Po, në mos gabojm, duke llogaritur dhe në të katërt, do të ishin tek 26, do të jenë tek 21. Në mos gabojm, 21, 22 diçka tillë. Në mos gabojm, po nuk mund të mos e merr për bazë sepse edhe mund të gaboj se nuk i kam bërë këtë llogaritë ndonjëherë sepse realisht unë jam koncentruar më shumë tek ajo që duhet të krijë këtë PD në bazën e saj, në elektoratin e saj, në antarësinë e saj, në temelin e saj. Okay. Kjo është e rëndësishme. Qëndroni edhe për pak minuta me mua, zoti Shehu, ja, sa të marrë një opinion nga paneli dhe do të kthehem prapë tek ju. Po. Mirë, dakor, edhe një fjalë. Do të thënë, kjo kemi të bëjë realisht me një keq përdorim kaq të thellë nga Rama Talibez, sa vetëm njëri i tillë që ka deformime të thella të karakterit dhe deformime të thella të mentalitetit të tij mund të pranojë të përdoret kaq keq. E kuptoj. Okej. Okay. Fillojmë debatin ton. Rekiplari, kush ka të drejtë në episodin e radhës brenda partisë?